السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك لتهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أمرنا الله تجيث مشيش مت مشيروسيت. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pastër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që e ndjekin dhe pastrojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vëllezër të dashur, jemi ndalur në këto mësime tek përgatitja e gjenazës. Dhe tham që këto janë disa mësime praktike që i nevojiten çdo kujt prej nesh. Janë gjëra të nevojshme, por se të shumë të lëna mazdore prej nesh. Çdo kush i ditë prej ditës do të ballafaqohet me një gjendje të tillë. Prandaj lipset robit që me i ditë se nuk kanë ndonjë filozofi të madhe, ndonjë gjëra praktike të thjeshta, mirë po shumë të nevojshme për çdo kënd prej nesh. Në momentin e parë që ndron jetë njeriu prej detyrimeve, se fillojnë edhe renditen disa detyrime që kanë të bëjnë me pasurinë e robit. Me pasunin e robit, për gjërave të para të cilat janë të detyrushme, dhe më thonë, ose që merren nga pasunia e robit, gjëja e parë është përgatitja e të vdekmit. Pra e gjithë kostoja që mund të kushtoj, që mund të marri përgatitja e gjenazës, bëhet nga ajo që ka në pasuri robi, ai që ka vdek, prej hiqen prej pasurisë së tij. E nëse është fukara, e nuk ka, në qoftë se është fukara dhe nuk ka, atëherë prej e ka për detyr personi më i afërt. Duke filluar nga fëmijët, nga vëllezërit, thon rrethi, ta rrethi më i afërt. Ato e kanë për detyr që me përgatit xhenazën. Gjëja e dytë që vjen prej detyrimeve është larje borxheve. Nëse robi ka borxhe, atëherë lahen prej asaj pasunie që kalon. Dhe fund fare i vjen koha me unda pasunia. Me unda pasunia. Lusim Allahun subhanahu wa taala që të na mundësoj me përgatit një mësim të veçantë për ndarjen e pasurisë, sepse është një temë shumë e lënë mazdore dhe rallë herë, shumë rallë, me thonë të drejtën, gjej person që thotë, ore, po si dahet pasunia me the, ashtu si kurse ka urnu Zoti, sa Allahu subhanahu wa ta'ala këtë feje ka prutë përgjithshme, për çdo gjë, dhe gjenë robi zgjidhje për gjithçka. Duke mos pyet njerëzit për një gjë të tillë, atëherë i gjen që bëjnë zullum të madh, bëjnë padrejtësi të madhe tek çështja e pasunisë. Dhe njëra prej padrejtësive është që nuk i llogarisin
femnat pjesë të pasunisë. Sikur ajo nuk e ka pas atë rob të vdek bab, ose nuk e ka pas non, por sa është I robë huj, do thonë, doli prej shpije, ta shti s'ka mo, ka më matë shpi. Por se, kjo është një zulum dhe një padreci e madhe që bëhet, edhe ai cili han pasunin e tjetrit, leta di se ka morë vetëm se haram. Por se, inshallah, me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala, do të bëjmë një mësim të veçantë për të shpjegu detajisht në mënyrë të holësishme se si ndahet pasunia, si ka urdhnu Zoti me unda pasunia, që ka çdo kushi. Aq, pak, pak, shumë, shumë, por se edhe ajo ka rregullin e vetë edhe ka mënyrën e vetë të përcaktume në librin Allahut subhanahu wa ta'ala. Pra tham që gjëja parë që bëhet, përgatitja e gjenazës, pastaj shlyerja e borxheve dhe ndarja e pasonisë. Prej përgatitjes gjenazës, mas I folëm për larjen edhe shpjeguam pak punën e qefinosjes, robat me të cilat qefinoset I vdekni, si kurse në nxit neve I dashmion sallallahu aleyhi wasallam, janë robat e bardha. Pra, në thojza, si puna një qaqafi. Thot I dashmion sallallahu aleyhi wasallam, në një hadith të sak, vishni prej robave tuja të bardhat, dhe me to që finosini dhe të vdekmit tuj. Edhe është për të hardhë keq vlezën të dashun, se po shohim në ditët e sotme, që ka fillu duke dalë në modë Veshja, do më thonë të vdekmit, me kostum, është duke u bo si mod, edhe ke muslimonët. Dhe po t'i pysësh, gjithë brezin e vjetër, në është ta nuk e majnë men në I herë të kënë pa në një, enë në kohën e komunizmit djetër, I qefinosin e robit me njerëzit me qaqaft bardh, me pëllhurt bardh. Pra nuk ka qenë zakon, edhe as nuk është prej fesë që me vesh tjetrin, me kostum, me kollare, me këpuc, në këtë mënyrë që ne jemi duke e pasot. Elhamdulillah, Zoti me madhninë e vetë nuk na kalon neve të mangut, por se e ka bo këtë fe të plotë. E leu me e këmel të lekum dinekum, wa e të mem të alejkum njëmeti, wa rëdi të lekum ul islam e dina. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, sot e përsosa fen tuj. E përmusha. Wa e të mem të alejkum njëmeti, dhe ja përmbusha juve mjërësit e mija. Kër u përmbush feja, kër u plotësu feja, regullat, kushtetutat fetare, atëhere është plotësu dhe mjërësia Allahu subhanahu wa ta'ala, Në gjithë njerëzimit Dhe ka bo Allahu subhanahu wa ta'ala Fejnë islame Atë fejtë të pranushme të ka I Kjo është rruga E vetme e cila do I qoj njerëzit Në gjenet Kjo rruga Ga dynjoja Për në ahiret Rruga e vetme Që e pranon Allahu subhanahu wa ta'ala është islami Kush është jashtë Ka hynë një rrugë pa krye Pra tham, me vesh robën e bardhë, qefinat, dhe mundësish me I qenë të bolëshëm. I gjenë shpesher njerëzit që, nga që e kanë morë, se është bo mjetë trektie të ashti, këto agjencit funerale kanë pytë në një tek tuk, dihet që gjdo kush I munohet me ullë sa më shumë kostën, edhe me të adhonë ty me kosto sa më të lartë, morin thot, a I kena t'i bim neve qefinat, edhe I shef janë si napa qefinat, të I dukshëm, të vejgjën, edhe staheqin urin fare, së të ngopin, do më thonë e le tjetërin, kodum kod veshëm siklet, jo t'a bosh I qikë shu, pra nej, vlezën, me I ditë vërobi vetë, me shku, I nodhi rasti,
ose është mësmuje të keqe, më bogati me shku, me I morë copat e qefinit të bolshme, me I morë të mira, jo të I dukshme, jo si me qeni cop nap, do më thonë, jo, me morë I diçka, që me ja borë respektin, atit vdekmit, ashtu si kurse I takon. Pra me I morë copat e qefinit të bolshme. Dhe thamë, që askushi mos ta vej vetën siklet, se jo nuk di, jo ashtu. Po japim një mënyrë praktike, edhe ke qefini të regum një mënyrë praktike, që mos më vu robim siklet. Në rastin, në fukarallikun më të mëdh, në fukarallikun më të mëdh, që mund të ketë robim më shpi, aj më I këputmi, po I copë qarqafi që më lohet e ka më shpi. Se ka të bardh, e ka me lule, s'prish pun. Ate që të kesh. Sa është masa, me sa qefin dohet të mlohet gjenazja. Tham që për meshkujt duhen tre copa. Për meshkujt duhen tre copa. Kjo është më e pëlqyeshme. Nëse nuk ka si me ja bo, atëherë një çarçaf I cili e mshtjell ka mundësi me mshtjell të gjithë robin, në atë mënyrë që mos t'i duket mishi, do më thonë t'amulloj robin komplet. Në rastin, më të keqë thamë, në rastin më të mirë thamë, tre copa të barabarta, të cilat të jenë mbi 20 cm. Do më thonë, mbi kokë edhe më gjata 20 cm. Do më thonë që t'ket mundësi me umledh, që t'ket mundësi me ulidh. Do më thonë 20 cm më e madhe se ke koka, do më thonë t'jetë ke 20 cm shi më I gjatë se gjatësia e njeriut. Kurse për femrën e mira është që me pas 5 copa. Për femrën me pas 5 copa. Dhe do të ndalemi I çik më shumë tek çështja e qefinit të femrës. Do japim atë mënyrën më praktike që kanë folur dietarët dhe në fund fare, nëse robi nuk e mamën këtë mënyrë, do japim prap një mënyrë të thjeshtë. Tjetër, që mos më vum siklet, mos më rrit robi me kërku, jo s'di si I bohët, si I qyshtek, më rrit me morën, përse, keni parasysh I gjovë lezen. Asiherë, mos u munoni me evonu përgatitjen e gjenazës. Gjenazja të përgatitet sa më shpejt. Sa më shpejt, është e freskët, Sa ka vdek, ajo të bëhet gati, të mërët gatit e gjenazja, mos të rritë vonohet, gje prej tyne që e lejnë disa orë, deri sa të ngri me zore kalanis, me zore leviz, me zore la, me zore... Ja, direkt, duhet me umor me këtë punë. Thamë për grunë, për femrën, duhen 5 copa. Më bëni Allah të lezen, por se gjithë e kushi, e ka për detyrë që me ja për cilë këtë gjo, grave që kanë shpi. E mësove, e more I panoramë përgjishme, atëherë për cile. Ashtu si kurse e mëgjon për vetën tatët, pakten për përgatitjen e burrave, meshkujve, për cili dhe grave se si bëhet çështje me gratë. Se nështë ajo gjitha kanë mundësi me hardë në xhami me mësu. Pra ai që një gjon e ka për detyrë me ja për cilë në shpi. Për femrën thamë duhem 5 copa qefini. Si janë këto copat e qefinit? E para quhet dirra. Një copë e cila pritet në gjatësinë që ka robi nga karaharori deri poshtë gjunjve. Deri ke gjysma e kërcirit afërsisht. Kjo copa parë. Si një peshqir, domethënë, që vehet nën sjetulla, domethënë nga karaharori e poshtë. Kjo është një. E dyta quhet kamis, këmish. Në gjuhën arabe, kamis, I thonë edhe ju e keni pa, është ajo roba bardhë që veshin arabët, si fuston. Dhe thonë që fut kokën. E njëta gjo, meret I copë, paloset, edhe pritet ke koka. Dhe thonë që ta veshësh, si tip golfi.
ose mund gjesh në herë në i veshje, për mod që e ka edhe nke koka dhe e ke si për parë, se si para edhe mrapa. Do tjetë nga qafa deri në fundin e këmbëve. Do vishet si fustan. Do më thonë, thjesht e pret ke koka në mënyrë që të futet koka në te. Një copë tjetër më vogël është si puna shamis, por se e bolshme. Dhe quhet khimar, gjunabe. Kjo lloj shamije, që ndoshta edhe mund të keni pa në i herë, do luaj rolin e mbulimit të fytyrës. Pra, do bëhet është shamije bolshme, mirë po do hidhet mbi fytyrë. Mbrapa dhe mbi fytyrë. Dhe dy copat e fundit janë dy copat barabarta të cilat e mbulojnë gjenazën gjithë. Të cilat e mbulojnë gjenazën gjithë. Si do ja veshim, si do i shtrojmë copat e qefinit që ta veshim. Në një vend të thatë, se do më thonë do e lash gjenazën, nuk është e mirë ti morësht i vesh copat aty ku e ke la gjenazën, sepse do i lagësh qefinin. Mas i tjetë tha komplet, shtrohen copat me i vend të thatë. Si shtrohen? Shtrohen në fillim këto dy copat e mdhaja, qaqafet të cilat do e mbështjelin gjenazën gjithë. Shtrihen. Pastaj vendoset, kjo që tham neve që do mbuloj, si tip shamije që do mbuloj, fytyrën komplet. Pastaj shtrihet ajo që do përdoret si këmish. Ne tham që këmisha do vinë këtë formë. Edhe këtu ja, shikoni. Këtu do futet koka. Edhe kjo do paloset. Edhe do bëhet si këmish. Dhe kjo copa e katërt do shtrihet në këtë formë. Palosen 1-2 copat e mdhaja. Pastaj vehet ajo që do përdoret për shami, për kokën, që do mbuloj kokën, dhe pastaj vehet kjo që do vehet si këmish, e cila kur të veshet, do të kthehet dhe do i futet koka këtu dhe do të paloset dhe do bëhet si veshje. Dhe copa e pest, ajo që do vehet në sjetla, vehet në fillim. Pastaj vendoset gjenazja mbi këtë copën e cila do përdoret si peshir që do vehet ke kraharori. Dhe pastaj fillon mbledhja e gjenazës. Mështilet, dhe më thonë lehen krahët jashtë me pjesën e parë, mështilet kraharori. Pastaj vishet këmisha, se në mënyrë kure shef, duket më mirë. Do vinë këtë formë. Koka, edhe vje si këmish. Basi tjetë shtri gjenazja, për shembull vehet gjenazja, dhe paloset kjo tak, futet koka dhe do dalin në këtë formë. Kjo do tjetë shtrime, që do ngeli. Dhe kjo do të ngeli e palosme. Pastaj e ktheket, e palos. Kur folëm për larjen e gjenazës, tham që për femrën, në qofë se i ka pas flokët e gjata, bëhen flokët tre gërsheta, dy këtu dhe një mrapa, dy anash dhe një mrapa. Gërshetat që janë këtu, mas i veshim këtë si këmish, atëre do i marim gërshetat dhe do i vendosim për para, ke kraharori. Marim gërshetat, i vendosim për para ke kraharori. Dhe tjetrin, gërshetin mrapa e lem, mrapa kurrizit, mas i kemi veshur këtë këmishën. Dhe pastaj mbulojmë kokën me atë copën që thamë do përdorim si shami. Ma boni halal, mos të harrojmë parfumosjen e të vdekmit. Mos të harrojmë parfumosjen, që para se e mbështjel. Parfumosjen ke sjetlat, midis kamve, ke gusha, ke veshët,
ke hunda, me pamuk, me misk, ose me çfar do lloj parfumi, është e mira që të parfumoset. Dhe para kësaj, më boni Allah se harrova, duhet mos të harrojmë një copë në formë peshqiri I cili do të përdoret si puna pampersit. Masila e gjenozja ka shumë premisa që mund dalin akoma jashtëqitje. Pra kjo copa beshqirit do mështjelet mirë në formë pampersi, dhe më thonë, para se mështjel gjenazen, në mënyrë që në qovë se mund ketë ndoj një jashtëqitje, mos bëhet pis qefini. Edhe mos dalin erat këqia që mundet me vunë siklet edhe njerëzit. Pra edhe kjo copa që do përdoret në formën e pampersit, kjo beshqiri, dhe më thonë, paloset 2-3 copa, bëhet I gjatë edhe vendoset si pampers, ta të parfumoset. Të parfumoset edhe kjo, pastaj fillon mbështjellja, mbulimi I xhenazës, ashtu si kurse dhe e treguam. Mas I mbulojmë edhe kokën me këtë copën e pe, me copën që përdoret si shami, atëhere, me dy copat e mdhaja e mbështjellim xhenazën dhe e palosim, mbështjellim copën e parë, pastaj dhe të dytën. Dhe I lidhim, do më thonë, ke koka dhe ke këmbët edhe në trup në mënyrë që mos zgjidhet qefini. Kjo është mënyra të cilën e kanë shpjegu pjesa më e madhe e hoxhallarve. Tani, në është alin pytja se majtë mend se si me e bo këtë punë. Se? Së majtë men I mënyrë tjetër praktike pra përdorim tre copa qefini ashtu si kurse I përdorim për burrat tre copat mdoja shtri njona mbi tjetërën komplet shtrot copën e par hape komplet të dytën, të tretën veje gjenazën veje të copën e peshirit si pampers mështilë copën e parë, mështilë copën e dytë, mështilë copën e tretë. Maroj puna. Pra, vlezën dashun, puna e qefinosjes është diçka praktike. Nuk është e preme që ke për të falë 4 rekat në mëz të yles. Do rrish në kom, do bish në ruku, do ngresh nga rukuja, do bish në sejde, do bësh dy sejde, do ngresh, do fillosh rekatin tjetër. Pra, nuk është në këtë formë. Në qovë se ka një formë që është e mira, atëherë ka dhe forma tjera që është praktike. Pra, mos me rritë. Ske I copë me dy copa. Ke më shumë, bojat e që është më e plota, tre copa. Pra, mos me rritë I varur që po nuk u bo në këtë formë, atëherë kemi bo gabim, atëherë kjo nuk shko, nuk e kena bo mirë, jo, diçka që është praktike. I dashmi jonë sallallahu aleyhi vësallem o qefinos me dy roba që I patën hardhë nga jemeni. Ebu Bekri radiallahu anë, kur ju afru vdekja, qëfar tha? Mi merë një këto dy robat e mi, mi lani edhe më qefinosni me to, me dy roba. E në cishmi ashtë që me umullu gjenazja. I ditë për ditësh, Të dashmit tonë sallallahu aleyhi vësallem, I dhurun I robe, e re. U gzu profeti sallallahu aleyhi vësallem, u knaq, shkoj dhe e veshi, edhe doli I kësa habet. Kur vjen njoni nga sahabet e I thot, oj dërgumi Allahut sallallahu aleyhi vësallem, a ma jep mu, sa e bugur që e ka ajo roba që ke vesh, apo ma jep mu? E profeti sallallahu aleyhi wasallam nuk I pëlqente kur dikush I kërkon të I gjo edhe ta qiste bosh. Rriti që I profeti sallallahu aleyhi wasallam shkoj, e hoqi, veshi diçka tjetër, ja boni dhurat. Sallallahu aleyhi wasallam. Kur e mori ky sahabiu, I shkun të tjerët për mrapa, e kapën e nalun. Po ty as dhje turp që ja kërko profetit sallallahu aleyhi sallam robën që sa e mori. As u gzu si me thonë vesh, su knoq me robën vesh, edhe direkt shkove ja kërkove,
Çfarë tha ky sahabi jo? Wallahi thot, unë nuk ja kërkova profetit sallallahu alaihi wasallam këtë robe, se unë kisha nevojë për te. Por se du që ta kem, ta ruj, që të qefinosem me te, kur të vdes. Sallallahu alaihi wasallam. Kam pas rrit mërshin bereqet për profetit sallallahu alaihi wasallam. Pra, e mori që unë me u qefinos me këtë robe. Me u qefinos me këtë robe. Gjithashtu, kur herdi, kur ndroj jet, një person i cili ka qenë quajt prej munafikve, Abdullah ibn Ubej ibn Selul, qoni vet Abdullah që ka qenë nga sahabet e mirë, shkoj ke profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i kërkoj robën, një robët profetit sallallahu alaihi wasallam që me qefinos babën e vet. Dhe përsëri profeti sallallahu alaihi wasallam ja dha. Për këtyre që folëm, del që nuk është problem se robi me e përgatit qefinin që para se me vdek, nëse dim se kur vje minuti. Mirë po gjithë ca për njerëzve që thonë, o bubu po njëllë ka vdekjen. Të ashti, se dim se kush hikë më para, a i riu a i vjetri, se s'ka, po të shkosh në vareza, dhe shofë është pjesën më të modhe që në adri. Pra nuk i dihet. Me shku në njoni, me blene një qefin për nonën e për babën, dhe tam qefi mirë, mos me ja të regu se, o bobo, më vdikë quni, para se me vdek. Jo, robin oshta, e përgatit veten e vetë. E ble, e bogati, s'ka asi gjo, në gjithë kalimtarjena. Pra, robi edhe duhet me përkujtu. Edhe duhet me përkujtu. Pra, vlezën, shpresoj që paka shumë, panorama e përgjithi me, e përgjithshme, e mënyrë se qefinosjes tjetë bo e qartë. Pra në mënyrë që mos me rrit direkt telefonatat, si bohet, si nuk bohet, edhe mos me ngil pre e këtyna agjencive funerale, sepse shpesh her, ato qefina që ato mbajnë, janë shumë të mangët. Janë shumë të mangët. Pra gjdo kushi, me dit, shko, merë basme, merë i beze, tjeti qike bolshme, tak, mere përgatite vetë qefinin më shpit të tate. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që mos në njëj vdekja vetëm se duke qenë musliman. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të na faljet në mëshiroj. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që na japi neve prej begative dhe mirësive të ti. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që ti shëroj të gjithë të smumit musliman. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që gjdo kushi që të ketë siklet, e të ketë në i breng, të aletsoj Allahun subhanahu wa ta'ala sikletin dhe brengën. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që të najapi neve bereqet në jetën ton, në pasurin ton, në familjen ton, dhe në fëmijët tan. E lusim Allahun subhanahu wa ta'ala që t'ja lehtësoj të gjithë muslimanve hallet e problemet. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha